ajo ka rigjeri bosh. Po cili është raporti që keni ju? Cili është raporti që ka kjo organizata kriminale këtu? Organizata kriminale e. Cili është raporti që keni ju me ligjin, me qytetarin? Kaloni gjërat duke u zgërdhir, po si mund të pranoni? Jeni apo si jeni përfaqësues të qytetarëve të këtij populli? Të pranoni që këtu të diskutohet një çështje e tillë, pa qenë këtu shefi i Ametajt ose shefi i hajdutëve? Si mund ketë seancë normale këtu? Ç'është kjo? Mosval ka thyrë këmbën një lop diku në Borizan dhe ne po e kalojmë me çeshu këtu, hajde me veterineri. O çfarë përfaqësoni ju këtu? Pa e kuptoni ju se me këtë çeshu që bëni në këtë moment kaq dramatik për këtë shoqëri. Ju tregoni që përfaqësoni vetëm hajdutët. Dhe asnjë moment qytetarët. Në këtë